Doktorni, do të flasim më gjerësisht në fakt edhe për disfunksionin erektil. Çfarë është disfunksioni erektil? Shtetiki dhe zhiturgia... Disfunksioni erektil është një pamundësi e përhershme ose e përkohshme e mbajtjes së ereksionit në mënyrë që mashkullit të mund të bëjë një kontakt seksual të plot. Ka një diferencë nga problemet seksuale, ku ky term përdoret në përgjithësi dhe përfshin për shembull probleme me ngacmimin, me ejakulacionin. Dhe nëse problemi është i përkohshëm, nuk është e nevojshme, sepse nuk do një trajtim të veçantë nëse është i përkohshëm. Por nëse problemi është i përhershëm, ose përsëritet herë pas here, ai patjetër pacienti duhet të takojë një urolog, sepse nëse lë, do të kejë të probleme qoftë me ereksionin e tij, qoftë me vetbindjen e tij e të tjerë. Çfarë njohim në ditët e sotme mbi disfunksionin erektil? Gjatë viteve të fundit, gjatë 25 viteve të fundit, kemi një progres shumë të madh në disfunksionin erektil, dim se kush është shkaktari, dim se cilat janë pasojat e tij, dim se çfarë është bërë me ekzaminimet që na japin me eksaktësi shkaqet e këtij disfunksioni. Tek ilaçet, për shembull, kemi metoda shumë rezultative, dhe kemi gjithashtu medikamente të pranueshme, dhe kemi një revolucion që janë valet akustike që ndihmojnë jo vetëm simptomën, por këto vale akustike ndikojnë edhe ke shkaku i cili krijon pikërisht problemet erektile. Po sa të shpeshta janë këto probleme në ditët të sotme? Në pacientët e rinj, për shembull në moshën 40 vjeçare, është 1 në 20 meshkuj e ka këtë problem. Në moshën nga 40 deri 60 vjeç është 1 në 10 meshkuj, dhe mbi 60 vjeç është 5 në 10 meshkuj kanë probleme të disfunksionit erektil. Po të rinjt kanë këtë probleme? Tek të rinjt, tek pacientët që janë poshtë moshës 50 vjeçare, problemet organike janë shumë të rralla. Sigurisht studime kanë treguar se 9-10 të rinj, 40 vjeçar për shembull, pa probleme organike të tjera, kanë një episod të disfunksionit erektil, por që gjithsesi ka të bëjë me efektet psikologjike dhe që është e vështirë dhe ata vetë ta pranojnë, sepse deklarojnë një pamundësi të karakteri i tyre dhe besojnë se një bur i ri mund ta rregullojë këtë gjë vetë. Mund të themi se do të kenë do një episod, për shembull, disfunksioni erektil që lidhet me faktorët psikologjik, po që është diçka e rastësishme, dhe që nëse ata nuk kujdesen për veten e tyre, do të kalojnë në probleme kronike pastaj. Deri në cilën mosh duhen kërkuar ndihmën e mjekut për këtë problem? Sa më shumë rritet mosha, aq më shumë ullet dhe tendenca për të pasur kontakt seksual. Shumica besojnë se në moshën e tretë nuk duhet, ose nuk ka lidhje mosha e tretë me kontaktin seksual, kryesisht me mashkullin. Por studimet e fundit kanë treguar se kontakti seksual luan një rol shumë të mirë në cilësinë e jetës së mashkullit, në çdo pjesë të jetës së tij, në çdo moshë. Tani me ilaçet që qarkullojnë, siguria e tyre është e garantuar dhe shumë e mirë, dhe ndaj mund të themi se këto ilaçe i jepin meshkujve të moshës së tretë. Cilat janë shkaqet më të shpeshta të disfunksionit erektil? Dizliturgjes. Disfunksioni erektil dhe shkaqet janë kryesisht dy çështje të mëdha, të cilat që të dyja janë i përkasin dy kategorive të mëdha dhe janë pjesa organike dhe ato që janë psikologjike. Ke pjesa organike, kryesisht kemi të bëjmë me problemet e enëve të gjakut, është duhani, duanpirja, alkoli, diabeti, gjithashtu sistemi metabolik dhe komplekset metabolike. Ke pjesët tani psikologjike, janë idetë që ai ka mbi seksin në përgjithësi. Është Parkinsoni,
një shkaktar tjetër, ankthi, depresioni, mund të qoj atë në një problem disfunksioni erektil. Doktor, si diagnostikohet? I diagnosi... Diagnoza, në fillim, ne bëjmë gjetjen e historikut në përgjithësi për pacientit, ku mjeku e pyet atë nëse ka probleme shëndetësore apo jo, nëse merr ilaçe për shembull në natyrë kronike, dhe pastaj bëhet një historik seksual me përmbajtje seksuale, ku shikon se sa është ereksioni i tij, sa kohë zgjate ka, nëse ka probleme për shembull me ejakulacionin, nëse ereksioni i tij për shembull është paradite apo në dark, nëse ereksioni i tij kryhet kur është vetëm për shembull ose kur është bashkë me partneren e tij seksuale, dhe nga ky historik për shembull ne shohim se cilat janë problemet që ka pacienti, nëse janë organike apo psikologjike. Çfarë ekzaminimesh kryhen në këto raste? Nëse për shembull nuk ekziston një problem shëndetësor me historikun e pacientit, vetë situata seksuale dhe psikologjike është e mjaftueshme, por nëse na duhen pastaj të vëzhgojmë për më tepër, duhet bëjmë të shohim nivelin e tij të gjakut, do bëjmë një ekzaminim gjaku, do bëjmë tripleksin e venave për shembull, do shikojmë se si është gjaku i tij, nëse problemet e tij lidhen kryesisht me sistemin e venave, dhe në përmjet venave do shikojmë nëse është problemi organik apo psikologjik përsëri. Si vendoset diagnoza sistemit të qarkullimit të gjakut të disfunksionit erektil? Si kundër se thamë pak më parë, kemi tripleksin e venave, që bëjmë një ereksion teknik dhe ne shojmë se sa është rjetëshmëria e gjakut brënda venave. Nëse, pikërisht, kjo rjetëshmëria e gjakut është normale, ne jemi në regull, dhe nëse rjetëshmëria është e ullët, tregon se ka blokim në vena dhe kemi një problem e to. Doktor, është më shumë interes për të përcjell tek shikuesit tan se cila është terapia bashkohore për këtë problem shëndetësor, le të themi. Terapitë e para që janë bërë lidhen kryesisht me ilaçet që qarkullojnë, që janë ilaçe që merren nga goja, kanë një rezultativitet nga 50-60% dhe një terapi e re e cila realizohet është me valët goditëse, të cilat jo vetëm rrisin rjetëshmërinë e gjakut, por gjithashtu krijojnë një ngjitje që të mos kemi fare pothuajse ilaçe. Ashtu bëhen dhe disa injektime brenda. Nëse ne nuk kemi rezultate me teknikat e më përparshme dhe kalojmë deri në kirurgji. Pra, sa rezultative dhe të sigurta janë medikamentet e disfunksionit erektil, pra impotencës? Në shkallë botërore, 200 milion meshkuj i marrin këto ilaçe dhe është me siguri fakti se këto lloj ilaçesh janë me rezultate të larta. 70-80% rregullohet ereksioni dhe me gjithë këto vite që ne i trajtojmë këta njerëz, janë dhe të sigurta. Dim se kush duhet i marr, dim dhe çfarë efekte shansore ato kanë dhe fare mirë mund t'i konsultojmë pacientët. Doktor, mund të informojmë shikuesit tanë se çfarë është metoda e valve goditse Shockwave? Metoda e valve goditse është një metode e re, janë disa valve të cilat të godasin dhe ato krijojnë një rihapje të qarkullimit të gjakut. Nuk kanë efekte anësore dhe nuk kanë as dhimbje. Si aplikohet dhe sa rezultative është?
është tepër rezultative. Kemi rritje të qarkullimit të gjakut, pothuajse 80%, dhe kemi pacientë që marrin për shumë nga që marrin ilaçe nga 70 deri në 80% nuk marrin më ilaçe, dhe një studim i fundit tregon se pacientët të cilët nuk trajtohen me medikamente, me terapinë nëpërmjet shockwave, ata kanë një përmirësim nga 70 deri në 80% situatës tyre. Doktor Spiridon, ishte kënaqësi që unë kisha sot në studio. Faleminderit që ju kontriboni me profesionalizmin tuaj edhe në Shqipëri, jeni pranë pacientëve shqiptar. Unë kisha sot të ftuar në studio në emisionin Diagnoz doktor Spiridon Raptis, kirurg urolog androlog në poliklinikën Doctors Hospital. Faleminderit dhe një herë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë.